Në shkëm në këtu momente me kryetarin e partijës së Lirisë Ilir Meta, i cili ka një deklarat për mediat pas takimit me zotin Berisha. Kushte kaq degraduese në cilat ndodhet situata me shtetin e së drejtës, me demokracinë, në këto rrethana ku skandalet e qeverisë të korrupsionit saj skizofrenik bivendosen njëri mbi tjetrin, dhe ndërkohë kur problemet ekonomike, sociale vetëse rëndohen dhe që vazhdon të shprehet edhe në fenomenin e largimit apo të shpopullimit. Është detyra e opozitës të bashkojë të gjitha energjitë e saj, vetëm saj, për të gjithë shoqërisë në rivendosjen e shtetit së drejtës, të demokracisë dhe të llogaridhënies. Dhe padyshim që kjo agjendë përfshin angazhimin parlamentar dhe përshëndes çdo përpjekje për të unifikuar të gjithë potencialin e opozitës në këtë drejtim, në pushtetin vendor, ku tashmë opozita ka përfaqësimin e saj në të gjithë vendin, edhe kudo në kontakt me të gjitha grupet e interesit që ndihen të kërcënuar dhe të përjashtuar nga kjo keqëverisi. Do jeni në kukës për fusha? Ne jemi kudo, ku kërkohet angazhimi dhe kontributi ynë, edhe dega e Partisë Lirisë atje ka qenë dhe mbetet shumë aktive. Zoti Meta, do të jeni tre deputetët tuaj në takimin e radhës që do të zhvilloj, pra 43 deputetët e dalë nga zgjedhja 25 prillit? Deputetët tam janë çdo ditë, edhe ku nuk ka parlament, në vinë e parë të ballafaqimit të po në këtë takim, konkretisht në takim. Nuk është kjo Zoti Berisha ka bërë një thirrje. Kjo nuk është as pak e rëndësishme, deputetët tanë janë çdo ditë në vinë e parë të ballafaqimit me këtë regjim dhe kanë qenë gjithmonë. Zoti Meta, ka muaj që flisni si ju, si Zoti Berisha, për aksion opozitar të bashkënduar në parlament, ka pasur dhe botime librash dhe ekspozita mjaft interesante, por a keni një datë proteste, Zoti Meta, për të ngritur popullin opozitar, ndoshta për të protestuar kundër kryeministit Rama? A si diskutim që do të ketë edhe data të tilla, por kjo nuk është çështja më rëndësishme. Rëndësishme është që kemi një program gjithnjë më të bashkërënduar dhe më përfshirës në këtë drejtim. Dhe ju një partinë e Lirisë, partia e parë opozitare, çfarë do thotë kjo për ju si lider? Nuk jam këtu për të marrë me procedurat teknike. Opozita besoj se duhet të ngrihet në lartësinë e momentit për t'i dhënë përgjigje gjithë këtyre sfidave të cilat kanë sjellë një situatë kaq të rënduar për shkak të kësaj keq qeverisje e cila ecën me ritme galopante drejt çuarjes vendit në një kolaps. Zoti Meta, nëse do të jeni bashkë me Berishën edhe në 2025-ën, nëse ai propozon emrin e Gazmend Bardhit kandidat për kryeministër, do ta pranoni? Nuk kemi këtu për të marrë me nuk kemi këtu për të marrë me këto çështje. Ju e dini që ne jemi të angazhuar për të respektuar çdo parim demokratik. Faleminderit.